Përshëndetje të nderuar televizionistë, Drita Televizion do të jemi bashkë në këtë edicion informativ. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Ende asnjë gjurmë nga autori i vrasjes Edmond Papës nuk është siguruar nga policia e Tiranës. Deri tani hetuesit kanë një mori kamerash sigurie, të cilat kanë pikasur një person me kapuç dhe triko të zezë që qëllon nga Edmond Papës dhe largohet në këmbë. Po ashtu në verifikim janë dhe dy identitetet që 49 vjeçari përdorte. 49 vjeçari që u qëllua me 9 pluma brënda një lokalit vetëm pak minuta pasi kishtë mbëritur aty ishte në mbikëqyrjen e vrasësve. Autori ka i qëni mirë informuar për lëvizjen e 49 vjeçarit pasi është kapur nga kamerat e sigurisë të zonës dhe jashtë lokalit duke i qëndruar për disa minuta në këmp pranë pallatit ku banonte vëllai i 49 vjeçarit. Pak minuta pasi papa ulet në lokal, autori i futet i vetëm dhe e qëllon me 9 pluma pistolete të llojit Glock. Prej andej largohet sërish i vetëm në këmb nëpërmjet rrugicave të zonës. Për ngjarjen e rënd, janë pyetur dëshmitar në vendin e ngjarjes, të cilët kanë treguar dinamikën e plotë asaj se çfarë kanë parë. Autori e ka fshehur fytyrën dhe ka qenë i veshur me të zeza. Ndërkohë familjarët që janë pyetur kanë rrëfyer mbi të kaluarën e tij në Greqi dhe në Angli. Në fokus të hetimeve janë edhe disa automjete që kanë lëvizur pak minuta pas ngjarjes rreth i qark zonës, sidomos në unaz të madhe, e cila mund të jetë përdorur për t'u larguar. Në Saran, qyteti nga i cili ishte biznesmeni nuk njihej si njëri problematik, ndërsa veçpronarit i hotelit Blue Sky, ai kishte edhe një qendër biznesi në qendër të qytetit pranë gjykatës. Po ashtu në qytet kishte bërë vazhdimisht edhe bamirësi, sidomos gjatë periudhës së pandemisë së COVID-19. Vrasësi mbetet ende i paidentifikuar nga policia, teksa grupi hetimor ka shoqëruar disa persona që ishin të pranishëm në vendin e ngjarjes. Gjithashtu, janë sekuestruar dhe pamjet e kamerave të sigurisë, jo vetëm të vendit të krimit, por edhe të subjekteve pranë për të bërë të mundur identifikimin e autorit. Edhe motivet e krimit mbetet paqarta, ndërsa pista kryesore ku po hetohet është ajo e konflikteve të pronës. Edmond Papa, me origjinë nga Fieri, jetonte prej shumë vitesh në Sarandë. 49 vjeçari ka patur precedent penale edhe në Greqi, ku ka qenë i dënuar për trafik droge. Partia Demokratike ka quajtur tradhti kombëtare thyrjen e embargos së vendosur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian të Edi Ramës, i cili ka lejuar tregtinë e gruar dhe plerave kimik me Serbisë dhe Rusisë, në një kohë që kjo e fundit ka pushtuar territorin e Ukrainës. Lidhur me këtë, Flamurno ka i bërë thirrje aleatëve ndërkombëtar që të shtojnë vëmendje ndaj këtyre akteve që cënojnë sigurinë e vendit. Pas denoncimit nga një media malazeze se Edi Rama dhe Dritan Abazovic kanë thyer embargon e SBA-s dhe BE-s duke lejuar tregtinë e grurit dhe të plerave kimik me Serbisë dhe Rusisë përmes portit të Durrësit, ka reaguar Partia Demokratike. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka i quajti akt sabotazhi tradhtie të Ramës dhe të veglave të tij që për një grusht para janë gati të nxjerrin ankan sigurinë e vendit. Anije me mallra ruse dhe serbe, të dënoncuara disa herë nga Partia Demokratike me destinacion Serbinë dhe Rusinë, kanë përdorur portin e Durrësit si portën e shqyrë të Europës. Folen e korrupsionit dhe trafiqeve ndërkombëtare, duke mbajtur të hapur tubin e oksigjenit për Putinin, makinerinë e tij të luftës dhe genocidit ndaj Ukrainës dhe duke majmur padronin e tij Serbomadhin Vučić. Edi Rama dhe tregtarët e tij të sigurisë kombëtare janë të parët dhe të vetmit thyrës të embargos ndërkombëtare kundër Rusisë për interesa të kësaj të fundit dhe të Rusisë së vogël në rajon. Për një vend të NATO-s dhe kandidat Bashkimit Evropian, kjo është dy fish e dënueshme dhe është dy fish skandaloze. Për kombin shqiptar, kjo është një tradhti e hapur. Ky akt kriminal ndërkombëtar dëshmon se Edi Rama, për karrierën e tij, për pushtetin e tij, është gati të lidhet me armiqtë e rinj dhe të vjetër të Shqipërisë dhe të Perëndimit dhe të përdorë hapësirën e një vendi të NATO-s për të furnizuar dhe lehtësuar operacionet e një regjimi diktatorial që është në luftë me Aleancën. Partia Demokratike. Partia Demokratike i bën thirrje NATO-s të shtojë monitorimin e hapësirës shqiptare, duke kujtuar se bëhet fjalë jo vetëm për territorin e një vendi aleat, por edhe sigurinë e publikut dhe për më shumë interesat jetike afatgjata të kombit shqiptar në Ballkan. Është shqyrje e portave të sigurisë kombëtare. Është shenjë se funksionet geostrategjike të Shqipërisë u nështrohen tashmë interesave të armiqve të saj dhe jo interesit kombëtar. Porti Durrësit
është porta e gjitha trafiqeve ndërkombëtare me leje qeveritare. Tonelatat e drogës nga Amerika Latine, ato që janë kapur, dëshmojnë vetëm se sa herë dhe sa shumë kanë kaluar. Janë prova se Shqipëria është në rrezikun e shëndrimit të një shtet të kapur dhe të një vendi të shitur. Infrastruktura e sigurisë kombëtare e Shqipërisë është në duart e tradhtarëve të saj. Çdo vonesë në rivendosjen e saj. Sipas artikullit të publikuar nga mediat malazeze, mijëra kamione janë ngarkuar me plek kimik nga anijet e ardhura nga Rusia në portin e Durrësit, të cilët kanë kaluar në malin e Zi përmes pikës kufitare të Hanit të Hotit dhe janë futur nga territori malazez në Serbi pranë Dobrakovit, ndërsa në kthim kamionet janë ngarkuar me drithë dhe kanë kryer të njëjtin itinerar. Mendohet se informacionet kanë bërritur së fundmi në strukturat e inteligjencës perëndimore, por nuk dihet ende se cila do të jenë masat që do të ndërmerren nga ndërkombëtarët. Kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës Belind Kolliçi ka komentuar shembën që do të bëhet te pallati numër 4 në rrugën Muslim Keta. Në një dalje nga Selia Blu, deputeti tha se një qytetar i asaj zone ka humbur rrugën, pasi e ka nxjerr me forcë nga shtëpia e tij. Kolliçi e cilësoi kryeministrin Rama dhe Orion Velian si fytyra e vërtetë e terrorizmit të qytetarëve shqiptar. Kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës Belind Kolliçi në një deklaratë për mediat nga Selia Blu tha se një qytetar në rrugën Muslim Keta ka humbur jetën pasi e ka nxjerrë me forcë nga shtëpia e tij. Fajin për këtë ngjarje thot se e ka Erjon Veliaj. Spari dua t'i shpreh ngushëllimet dhe solidaritetin në emrin tim dhe të Partisë Demokratike familjes Bozhiçi, që humbi njeriu të dashur në tensionin e përballjes me rrugëçerit e policisë, të ujësjellësit dhe të OSHE-s në rrugën Muslim Keta. Por barën dhe fajin e ka porositësi dhe jo mercenarët, dhe i till është dhe mund t'jetë vetëm Erjon Veliaj. A i thot se e konsideron si të shmënduri prishin e ndërtimeve dhe nxjerrin e njerëzve nga shtëpia. Si ka mundësi që prishin e ndërtimeve dhe nxjerrin e njerëzve nga shtëpit e bëni ose në fillim të verës, prak sezonit turistik, ose në prak të festave kur shqiptarët mblidhen së bashku me familjet e tyre? A jeni të poshtër, të shmëndur, apo thjesht i urreni shqiptarët dhe qytetarët e këtij vendi? Deputeti i Partisë Demokratike thot se banorët nuk janë kundër shembjes, por kërkojnë që në ndërtimin e ri u jepet e njëjta sipërfaqe me atë që kanë aktualisht, dhe gjithashtu një vend ku të fusin kokën deri kur të ndërtohet pallati i ri. Një ditë pas tërmetit të 26 nëntorit në vitin 2019, shteti ynë lëshon një shkresë ku e shpall pallatin në këtë zonë në rrugën Muslim Keta të pabanueshëm. 10 ditë më vonë, lëshon një shkresë tjetër ku e konsideron pallatin të banueshëm pasi nuk ka dëme strukturale. Dhe jeta vazhdon për banorët e pallatit numër 4 në rrugën Muslim Keta në Tiranë për 3 vite e qetë deri në një tek të radhës të Erjon Veliajt, që merë vendimin e ri tashmë për shëmbjen e palatit. Banorët nuk janë kundër shëmbjes dhe këtë e them dhe e ri përsëris edhe njëherë, por ata kërkojnë që në ndërtimin e ri të jepet e njëjta sipërfaqe me atë që kanë aktualisht dhe gjithashtu një vend ku të fusin kokën deri kur ndërtohet palati i ri. Kolliçi thotë se me rezistencë dhe me votë lirë me 14 maj do t'i nxjerrim këta njerëz nga zyrat e tyre. Në vend plotësimit të këtyre kritereve që në çdo shtet normal duhet plotësoheshin pas edhe një diskutim, Erjon Veliaj i konsideron rebel dhe kundërshtar dhe u çon pas bardhur sabahu, policin, OSHE-n dhe ujësjellësin, me qëllim largimin me forcë të tyre dhe prerjen e dritave dhe ujit të pishëm. 570 hektar tokë janë ende në ujin e qarkun e Lezhës, sipas emergjencave civile nga informacionet në terren. Deri tani probleme ka pasur në Milot, në rrugën e Kombit, pasi ujërat kanë vërshuar në afërsi të banesave. 570 hektar tokë janë ende në ujin e qarkun e Lezhës. Sipas emergjencave civile nga informacionet në terren, deri tani probleme ka pasur në Milot, në rrugën e Kombit, pasi ujërat kanë vërshuar në afërsi të dy banesave. Reshjet e dendura të shiut të mëngjesin e sotëm kanë përfshirë zonën e Kurbinit dhe atë të Krujës, duke bërë që të bllokohet nën kalimin në fush Mamuras, pjesë e autostradës Milot-Thuman. Një pjesë automjeteve të tonazhit të ulët po zgjedhin rrugë alternative, ndërsa disa automjete janë bllokuar nga prezenca e ujit. Nën kalimet në fush Mamuras mbeten sërish problematik nga bllokimi i zgavrave dhe depërtimi i ujit. Niveli i lumit mat
Kashtim të prurjeve, por jo deri në pikën e rizikut, në Mamuras nuk relatohen deri më tani problematika. Në bashkinë Mirditës nuk raportohen probleme, por në disa zona ka pasur ndërprerje energjisë elektrike të përkohshme. Shkarkimet nga hecet që janë në lumej të matë e fan, sipas informacioneve, nuk janë problematik. Furnizimi me energji është i vazhdueshëm, lumi i gjatë e mat kanë rritje kuotash por pa krijuar problem deri tani. Të gjitha hidrovoret punojnë me kapacitet të plot. Dhjemet e tjera informacione, pak kohë pasi u arrestua për vrasjen e dy fish në grup Zez, Besnik Petri që vrau ish vjerrin dhe ish kunati ndoli para togave të Zeza. Për të njohur me masën e sigurisë, gjykata e Lanëburg 49 vjeçari ndërsa i zgjodhi të mbrojë në heshtje në seancën e zhvilluar pas ditën e së premtes. Petri u arrestua 3 muaj pas ngjarjes së rënd ku vrau babain dhe vllain ish gruas së tij. Besnik Pietri, i cili akuzohet për vrasjen e ish vjerrit dhe ish kunatit të tij në fshatin Grykzez të Lezhës, do të qëndrojë në burg. 49-vjeçari, i cili u arrestua të premten e 16 dhjetorit 2022 nga policia, u njoh me rivlerësimin e masës së sigurisë në gjykatën e Lezhës, pa kor pasi u vu në pranga. Në seancën gjyqësore të zhvilluar me dyert të mbydhura, mësohet se Pietri nuk ka folur asnjë fjalë në lidhje me krimin e dy fishë të ndodhur në muajin gusht dhe akuzat e ngritura ndaj tij. Pasi dëgjoj palët, gjyqtari Artan Hajredina i pranoj kërkesën e prokurisë dhe vendosi masën e sigurisë arrest me burg për 49-vjeçarin. Besnik Pietri u vu në pranga mëngjesin e së premtes nga forcat e Renea pas punës gjurmuese policore të strukturave hetimore dhe operacionale të policisë të Lezhës. Ai u lokalizua dhe u arrestua në një banesë të braktisur në fshatin Kaçinar të Mirditës, fal kërkimeve të pandërprera dhe ndjekjes intensive të policisë. Nga veprimet hetimore të kryera në drejtimin e prokurisë së Lezhës rezulton se 49-vjeçari me datë 29 shtator 2022 për shkak të një konflikti me familjarët e ish-bashkëshortes së tij ka vrarë me armë zjarri shtetasin Pierin dhe Gent Përjaku, babai dhe vëllai i ish-bashkëshortes së tij, përkatësisht 56 dhe 32 vjeç. Ndaj tyre u qëllua me breshëri plumbash sapo kishin hyrë në oborrin e banesës së tyre në fshatin Gryk të Zez dhe nga plagët e marra gjetën vdekjen e menjëhershme. Policia e cila mbërriti në vendin e ngjarjes identifikoi autorin, por pa arritur që ta prangosë dhe prej më shumë se 3 muajsh ai qëndronte në Arati. Babi bir ishin kthyer ditën e ngjarjes nga Italia ku jetonin prej shumë vitesh, pasi kishin patur një dasëm në vendlindje tek disa të afërm të tyre. Siç duket, ish-dhëndri kanë ndjekur lëvizjet e objektivave të tyre dhe sapo janë kthyer në banesë është afruar dhe ka qelluar me breshëri plumbash. Pietri, i cili ishte babai i dy vajzave, ishte divorcuar prej më shumë se 6 vitesh nga gruaja e tij dhe që prej asaj kohe kishte patur konflikte të vazhdueshme me ish-gruan dhe familjen e saj. Arrest me burg deri në fund të hetimeve. Ky është vendimi i gjykatës së Tiranës i dhënë për Marieta Karajn dhe Gazmir Ngota, të cilët akuzohen për vrasjen e Mendu Kurdejdaj në vitin 2017. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg pa fatë Marieta Karaj si dhe Gazmir Ngota, të cilët akuzohen për vrasjen horror të Mehndu Kurt Deda në maj të vitit 2017 për një borxh të pashlyer prej 10.000 eurosh. Për këtë ngjarje, i shpadhur në kërkim vijon të jetë Besmir Karaj, i cili rezulton djali Marietës. Burimet bën me dije se Besmiri ka hyrë në territorin shqiptar në fund të nëntorit dhe ka qëndruar vetëm pak ditë dhe më pas është larguar për në shtetin italian. Sipas prokurisë, trupi i pajet i 61 vjeçarit Mendu Kurdeta është gjetur rastësisht nga një bari i zonës në vendin e quajtur Kodër Shupal. Sipas dosjes hetimore, personat e përfshirë në krim e kanë dhunuar dhe më pas e lidhur me një zinxhir dhe e kanë spërkatur me benzinë. I gjetur në këtë pozicion, Mendu Kurdeta u ka bërë thirrje ta lirojnë duke u shprehur se nuk ka asnjë borxh ndaj Marieta Karajt. Në këto kushte, dy personat e përfshirë, Besmir Karaj dhe Gazmir Ngota, i kanë vënë flakën dhe më pas janë larguar. Mendu Kurt Deda ka qenë drejtues si një organizate jo fitimprurëse së bashku me Marieta Karaj. Ata kanë pasur probleme të vazhdueshme së bashku për të ardhurat e kësaj organizate deri në momentin që planifikuan vrasjen e tij. Le të ndjekim parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me vranësira kalimtare dhe rreshje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 1 grad Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 17 grad Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 10 metër për sekond, në drejtimin veriperëndimor,
çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 9 deri 14 gradë Celsius, Kukës 1 deri 5 gradë Celsius, Peshkopi 5 deri 9 gradë Celsius, Tiranë 11 deri 16 gradë Celsius, Durrës 14 deri 16 gradë Celsius, Kavaj 14 deri 16 gradë Celsius, Elbasan 11 deri 16 gradë Celsius, Berat 11 deri 15 gradë Celsius, Korçë 6 deri 11 gradë Celsius, Vlorë 13 deri 17 gradë Celsius, Gjirokastër 9 deri 15 gradë Celsius, Sarandë 12 deri 16 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me vranësira kalimtare dhe rreshje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë minus 3 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet jetë 6 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare, 1-4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë -2 deri 5 gradë Celsius, Podujevë -3 deri 2 gradë Celsius, Skënderaj -2 deri 4 gradë Celsius, Pej 2 deri 5 gradë Celsius, Prishtinë -2 deri 3 gradë Celsius, Gjakovë 2 deri 6 gradë Celsius, Malishevë 0 deri 4 gradë Celsius, Gjilanë -2 deri 4 gradë Celsius, Ferizaj 0 deri 5 gradë Celsius, Kaçanik -1 deri 5 gradë Celsius, Prizren 1 deri 5 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do takohemi në edicione të tjera. Deri atëherë, mirë takofshëm.